Suna të përshëndes, të lutem na sqaro pak më tepër rreth shkresës tashmë të mbërritur edhe në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Pasi posta e gjykatës nuk e gjeti Sali Berisën as në shtëpi dhe as në seli, pra ai nuk u doli përpara atyre për të marrë DNA mbi masat e sigurisë që kishte vendosur gjykata speciale, tashmë ka mbritur një shkresë e cila është protokolluar apo dërguar që ditën e premte nga ana e gjykatës me adresë Kuvendit të Shqipërisë për shtetasin Sali Berisha. Ai vet nuk ka pranuar ta marrë shkresën, Kuvendi i Shqipërisë prej gati 4 ditësh ka refuzuar ta marrë në dorëzim një dokument i cili i drejtoi shtetasit Sali Berisha dhe jo Kuvendit të Shqipërisë, por pavarësisht përpjekjeve të disa ditore mes dy palëve për të komunikuar një akt të tillë, më në fund Kuvendi i Shqipërisë ka pranuar të marrë DNA për aktin 4 ditë më mbrapa, por ama e ka marrë vetëm protokolli i Kuvendit. Pra, protokolli i Kuvendit ka firmosur që ka marrë një dokument që i drejtohet Sali Berishës. Personalisht. Por Sali Berisha nuk e ka marrë as në Kuvend. Pra, personalisht e sot që po flasim, asgjë s'ka ndryshuar. Njësoj si në selinë e PD-s apo të foltorës, njësoj si në shtëpinë e Sali Berishës, as në Kuvendin e Shqipërisë, gjykata speciale nuk ka mundur t'i dorëzojë formalisht apo ta bërë dyjeni formalisht Sali Berishën pasi dokumenti edhe pse është pranuar nga Kuvendi i Shqipërisë, zyrtarët e Kuvendit raportojnë se është dokument që drejtohet Sali Berishës si shtetas dhe jo Kuvendit të Shqipërisë dhe përsa kohë ai personalisht ende refuzon ta marrë të zarf, nuk mund të quhet një pak dorëzuar dhe një pak e marrë dhe për ligjin Sali Berisha ngelet ende i panjoftuar që gjykata speciale ka ndajti masa sigurie detyrim paraqitje dhe njëkohësisht ndalimin për dal jashtë shtetit. Kështu që edhe kjo tentativë e tretë tashmë pas selisë dhe pas shtëpisë për të komunikuar Sali Berisha se duhet dalja Shqipërisë dhe duhet shkojë të hënën e ardhshme në gjykatën speciale për të paraqitur quhet ende e pakonsumuar si afat procedural. Pra, Sali Berisha gjen çdo formë, çdo mënyrë për ta refuzuar marrjen e këtij vendimi, nga ana tjetër gjykata tenton në të gjitha format që t'ia dorëzojë fizikisht Sali Berishës. Është kjo e gjithë loja. Po, është një tentativë e gjykatës që të përdorë çdo adresë të mundshme të Sali Berishës, edhe adresën e partisë, edhe adresën zyrtare të shtëpisë, edhe adresën e punës, nëse e quajmë kështu Kuvendin e Shqipërisë, një adresë zyrtare përsa ko Sali Berisha rregullisht po e frekuenton këtë godinë ku un jam për të marrë pjesë në mbledhjet e grupit të deputetëve që drejtohet nga Gazmend Bardhi. Kështu që gjykata është përpjekur të gjejë një formë në këtë aspekt. Por siç pritej Sali Berisha që ishte në seli, por nuk u doli pronësit policisë, as në Kuvend nuk pritej që ta merrte apo të dilte dhe të thoshte po këtu jam. As në këtë rast ai nuk e ka marrë zarfi, aktualisht është i pahapur dhe është në protokoll në Kuvendin e Shqipërisë si pa administruar nga ana e zotit Berisha në cilësinë e një deputeti dhe nuk ka ndryshuar kjo gjë deri më tani dhe as nuk presim që të ndryshojë, por presim që të hënën pasi të jetë po themi raundi i dytë ku Berisha duhet shkruaj përpara gjykatës, nëse ai sërish vijon të refuzojë ta bëjë gjë, ndoshta gjykata mund ndryshojë taktik për të kërkuar një marrëdhënie të re me parlamentin, por sot parlamenti nuk i kërkohet asgjë, i kërkohej thjesht që kjo letër të jepej Berishës. Berisha nuk e ka marrë. Ekonomi, shumë faleminderit për sqarimin e detajuar.